Edhe sot do të ketë seancë gjyqësore ndaj ishkrerëve të ushtrishimtarëve të Kosovës. Ata gjaditës së djeshme i bën fiks 3 vite prej se u dërguan në dhomat e specializuara në Hagë. Si shkoi ky proces? Çka janë karakteristikat kryesore të këtij procesi 3 vjeçar? Do të flasim bashkë me gazetaren Rina Mujku, e cila e ka përcjellur nga afër krejt këto zhvillime. Dhe Rume Fandir përkojnë. Faleminderit shumë mes. Ina faleminderit që gjete kohë me ardhmë onda pak nga desku. E ke përcjell nga afër këtë zhvillim, ke shkuar edhe në Hagë disa herë. Fillimisht, si është ambienti atje? Ambienti i dhomave specializuara, hyrje, dalje, lëvizje, ambienti i dhomave ku qëndrojnë të paraburgosurit, nëse mund të themi kështu. Atëherë, ambienti ku është gjykata speciale apo dhomat e specializuara të Kosovës me seli në Hagë dhe ambienti ku qëndrojnë të tashe 3 vjet në paraburgim e shkrerët e UÇK-s, janë afër me njëra tjetërën si objekte, por janë të ndara natyrisht, për shkak që ajo gjykatë ose si që njëtë ndryshe si burg, brenda burgut funksionon në kuadrë të kombeve të bashkuara, ka qenë edhe si qendër e paraburgimit dhe më vonë si burg edhe për të dënuarit e tribunalit penal ndërkombëtar për krimet e luftës që janë kryer në Jugosllavi dhe tash do të thotë pra aty kanë qëndruar edhe zoti Lima, zoti Haradina e të tjerë gjithnjë sikurse kemi biseduar me avokatët edhe na kanë treguar pak a shumë brenda nuk kemi pas mundësi që të hymë mirë po nga jashtë kemi parë që ka një siguri të jashtëzakonshme për shembull neve gjatë javës së kaluar kemi qenë atje të premtën kur është arrestuar një natë më parë dhe më pas të premtën do duhet të transferohej në qendrën e paraburgimit në Sheveningen Isnikila, ish kryetari i komunës së Malishevës edhe ish epror i UÇK-s në fakt i një njësie në atë zonë. Pra drejsa u arrestua ai këtu në Kosovë, ju ishit atje. Në momentin kur është dërguar atje, si është atmosfera? Ka pasur ndonjë forcë shtuar apo diçka tillë? Duke qenë se nuk kemi rastis të jemi në Hagë në ndonjë moment tjetër të arrestimit të ndonjë ish e prori tjetër të UÇK-s, për neve ka qenë interesante që të dim se si zhvillohen këto procedurat edhe si transferohet në fakt konkretisht në qendrën e paraburgimit një person që arrestohet në Kosovë, për shkak që procedurat tjera natyrisht janë konfidenciale dhe nuk mund t'i paraqesim për publikun, mirë po qëndruan pak të në që të kemi pamje, pak nga qendra e paraburgimit dhe fakti që neve kemi qëndruar tërditën para kësaj qendre në Sheveningen, ka bërë që edhe zyrtarët korrektues të mos e sjellin para neshit kemi pamje për këtë, për shkak që pas 3-4 orës që kemi qëndruar para kësaj qendre, kam hyrë dhe kam biseduar me një zyrtare të kësaj qendre dhe na ka treguar që masat janë aq të rrepta të sigurisë sa që persona të cilën natyrisht me mjete të blinduara me përcjellje të ushtrisë, sigurisht e ka thënë ajo dhe lajmërohen pra stafi që punon në qendrën e paraburgimit lajmërohet vetëm 20 sekonda, maksimumi 30 sekonda, ma herët se po vjen eskorta që është duke sjell të paraburgosurin dhe nuk lejohet as pak që të lihet hapësirë që të lajmërohet qoftë edhe dikush tjetër përveç rojas që është përgjegjës për të hapur dyert. Kështu që qendra e paraburgimit në Sheveningen ka disa dyer, jo vetëm atë kryesore që e shohim zakonisht në pamje ose hyrja ku në hyrje tjera, ose hyrja ku hyn avokatët dhe vizitorët të tjerë, ka edhe hyrje të tjera, jo të fshat, apo ka hyrje tjera të mëdha për shkak që është një qendër me perimetër të gjerë, nëse mund të quaj kështu. Kemi shikuar edhe në hyrje tjera, mirë po sa kemi qëndruar, aty nuk është sjell, kështu që kjo pamje na mungon si imazh për ta sjell për publikum dhe ka dalë njoftime, do të thotë nga dhomat e specializuara që ai është transferuar në qendrën e paraburgimit, ndërkohë që neve ishim aty dhe e shenim se diçka e tillë nuk ka ndodhur ende. Mirë, çka shpati unë këto 3 vite gjykim, si janë ato tiparet kryesore në vijeja trasha, si po shkon këtë proces? Te për nga dalt, mirë po kjo është edhe diçka që është paralajmëruar që në krye të herës, jo vetëm prej ekipeve të mbrojtjes, por prej pothuaj se gjithë profesionistëve që e kam parë prej jashtë këtë proces, se kam parë akt akuzën dhe natyrisht e kam parë numrin 8 të madhë të dëshmitarve që do të dëshmojnë në krah të zyrës prokurorit të specializuar, për shkak që akoma janë 312 dëshmitar që pritet të dëshmojnë, dëshmitë e tyre zgjasin në disa raste një ditë, sikurse e kishim javën e kaluar njërin prej serbëve që
ishte të dëshmoj haptaze, të gjithë serbët faktikisht deri tash kanë dëshmuar haptaze me zë, me figurë dhe nuk kanë kërkuar masa mbrojtëse, mirë po, ka raste kur dëshmia e një dëshmitari zgjat deri në 3 ditë, për shkak që natyrisht e kërkojnë procedurat, fillimisht duhet që të merret në pyetje nga zyra prokurorit të specializuar si dëshmitar i prokurorisë, më pastaj të shtrohen kundër pyetjet nga ekipet mbrojtëse dhe në këtë rast janë 4 ekipe mbrojtëse. Fatmirësisht në disa raste ekipi i parë mbrojtës i cili e marr fjalën i parë përfundon pothuajse të gjitha pyetjet dhe lë pastaj hapësir për detaje të tjera për ekipe të tjera që nuk kanë pasur. Që në fakt janë në sallë, pastaj shtron pyetja dhe zyra mbrojtëse të viktimave. Gjyqtarët sa ditë i ka zgjat deri tash dëshmia? Rustem Mustafa ka qenë 4 ditë, pak më tepër se kjo, kështu, dhe ka qenë i dëshmitar i hapur, mirë po për neve ka qenë e vështirë dhe vazhdon të jetë e vështirë, deri në fond që të flasim konkretisht për se cilin dëshmitar, se sa ori ka gjatur dëshmia për shkak të mbylljes së seancave. Për shembull, neve nga këto, po qoftë edhe në Hagë, me qenë se si që kemi të reguar që në hapje të këti procesit gjyqësor nuk kemi mundësi që të dëgjojmë diçka kur janë seancat private, ose kur janë të mbyllura, pastaj lëshojnë edhe perët edhe nuk kemi mundësi as të shohim diçka. Kështu që për shkak të seancave të mbyllura e dim vetëm kur fillon dëshmia e një dëshmitari, por jo edhe kur mbaron ose në fund fare njofton gjyqtari, por ka pasur praktika deri tashti që kryetari i trupit gjykues nuk ka njoftuar fare që ka përfunduar dëshmia dhe për shembull, do të njëri... nuk ka mjaftueshëm transparencë. A mund të themi kështu? Nuk ka mjaftueshëm transparencë dhe kjo është përdorur si arsyetim nga dhomat e specializuara vetëm se kështu është kërkesa e prokurorisë për të mbrojtur dëshmitarët, kërkesa që të mbrojnë dëshmitarët sikurse kanë pranuar me këtë kusht që të vinë në dhomat e specializuara dhe natyrisht trupi gjykues i pranon këto kërkesa, por nuk ka transparencë edhe për çështje tjera. E kishim dëshmitaren numër 29 i cili me një herë sa po u shfaq në gjykatore, aty të regoj që në nënshkrimi ti në një dokument ishte falsifikuar dhe ishte i gatshëm që të shkoj edhe në borg, si kurse e parashojnë procedurat, apo të paguaj me gjob, është edhe kjo një pjesë e rregullores së punës në gjykat speciale. Pastaj doli, javën e ardhshme, nga ajo ditë kur ai nuk pranoj të dëshmoj, sërish dëshmia ti u mbyll dhe nuk e dim as se çfarë ka ndodhur, nuk e dim as nëse është në borg edhe më e keqja, apo e quaj kushtimisht kështu nga të gjitha, është se kjo procedurë mbetet krejt konfidenciale dhe për këtë edhe gjatë qëndrimit tonë në Hagë javën e kaluar nuk ka pasur mundësi që të na përgjigjet as mbrojtja, as gjykata, as prokuroria dhe as kush. Sa seanca janë bërë deri tash dhe a ka parashikime sa vite mund të zgjasë? Deri tash, prej 3 prillit, kur ka nisur gjykimi në dhomat e specializuara, janë bajtur 61 seanca. Sot është seanca numër 62 dhe ka pasur më pak se sa janë planifikuar në fillim. Pra vetëm gjatë muajit shtator, për shembull, janë bajtur 11 seanca, që e ka përmbushur normën e parashikuar që në fillim, dhe në muajin prill po ashtu, mirë po muaji prill ka pasur të hapura vetëm seancat ku janë dhënë fjalët hyrëse nga prokuroria dhe nga mbrojtja, dhe jo edhe dëshmitare të tjerë, ndërka që gjatë verës kemi pasur zbritje të numrit të seancave nga çfarë ishte planifikuar në fillim. Pra, dikur kur ka qenë planifikuar që të mbahen 10 seanca brenda muajit, kemi 6 e kështu me radhë. Kështu që krejt deri në fund të vitit parashikohet nëse tash shkon sipas planit dhe mbahen këto seanca që janë me rregull që të zhvillohen 76 seanca dhe deri tash janë përfunduar vetëm 32 dëshmitar. Pra, 24 prej këtyre dëshmitarëve kanë qenë në masa mbrojtëse, 8 dëshmitarë kanë qenë të hapur, 3 prej këtyre serbe tregova edhe më herët që të gjithë serbët që kanë dëshmuar deri tash kanë dashur që të flasin publikisht dhe kritika kryesore edhe e kryetarit të trupit gjykues javën e kaluar ishte që kështu nuk shkon. Për shkak që ka pak seanca, ka shumë dëshmitar, dëshmitarët nuk kanë ardhur me kohë në disa raste dhe është dashur që të ndërpritet. Për shembull, të hënën e kaluar ka qenë planifikuar që dëshmia të vazhdojë më pas edhe të martën edhe të mërkurën. Dhe atë ditë ka përfunduar dëshmia, pastaj seancat për të martën dhe të mërkurën janë shtyrë dhe janë anuluar tërësisht. Po i konvenon kjo lloj zvarritje ose kjo të zgjatje edhe e kohës së dëshmive ose kohës së gjithçkafit?
zvaritja në këtë rast, kur jemi tek paraqitja e provave nga ana e prokuroris, i konvenon prokuroris, për shkak që për prokurorin nuk leverdishe të sjellë në gjykatore një dëshmitar të papërgatitur. Kështu që në vend që të sjellë një, edhe i duhet faktikisht një 2-3 ditë kohë, seanca përgatitore me secilin dëshmitar që shkon edhe planifikohet të dëshmojë. Kishim javën e kaluar Gjergj Dedaj, ish ambasadori në Maqedoninë e Veriut, ai të hënën deklaroi publikisht se do të shkoj dhe të dëshmoj, më pastaj neve kemi udhëtuar në të njëjtin aeroplan të martën me zotin Dedaj edhe kemi parë që ka shkuar atje, kështu që ka pasur seanca përgatitore gjatë të javës së kaluar dhe me shumë siguri që këtë javë do ta kemi atë dëshmitar. Mirë, ndërkohë që në Kosovë po vazhdojnë bastisjet. Si po komentohet kjo puna e bastisjeve? A është shndruar një lloj edhe frike të gjithë atyre ish ushtarëve të UÇK-së, se sa janë të rregullta dhe legjitime këto bastisje 3 vite pas daljes së ish krerëve të ushtrishimtarëve të Kosovës në Hagë? Nuk mund të flas nëse kam frikë ish krerëve të UÇK-së. Deri tash çdo kush që është bastisur e ka quajtur të padrejtë deri në fund. Fakten se janë bastisur, por çështja e frikës mbase është çështje tjetër, por a janë legjitime, duke pasur parasysh që edhe pas ngritjes së akt akuzës, prokuroria ka marrë dokumente nga shtëpia e zotit Jakub Krasniqi, pra fillimisht aty ishte konfirmuar akt akuza, ishte arrestuar më 4 nëntor, ishte transferuar në qendrën e paraburgimit dhe më pastaj janë marrë dokumente nga shtëpia e tij dhe kur ka dalë prokurori në fjalë tyre se më 3 prill do të thot Alex Whiting edhe ka folur për elemente dhe fakte që i ka marrë në librat e zotit Krasniqi pas arrestimit. Kjo pasaj ka krijuar precedent që prokuroria do të vazhdoj të mbledh prova të tjera edhe pas nisjes së gjykimit, jo vetëm pas ngritjes së akt akuzës. 3 vite pas arrestimit vazhdojnë të mbledhen të grumbullohen dëshmi edhe tek ish këshilltarët e për shembull ish presidentit që patën pastisje. Në këtë rast si komentohet kjo nga juristët? Sa është korrekte? Në këtë rast për shembull prokuroria pasi e ka ngritur akt akuzën, mbase është menduar që kam përfunduar me atë nënshkrim të Jack Smithit. Aso kohe të gjitha provat, tash do të merret me dëshmitarët, do t'i përgatisë dëshmitarët e tjerë. Mirë, po kjo që e thash, do të thotë pas jo vetëm pas ngritjes së akt akuzës, po edhe pas nisjes së gjykimit, që të kihet akoma më tepër bastisja dhe mbledhje grumbullim provash dhe të njëjtat të shfrytëzohen në gjykatore, kjo nuk është para spak e mirë dhe korrekte nga ekipet mbrojtëse. Në anën tjetër ekipet mbrojtëse natyrisht janë akoma sot e kësaj dite duke hulumtuar edhe duke mbledh prova për mbrojtjen e tyre që parashihet ta parashtrojnë pasi që ta përfundoi prokuroria. A është një praktikë e tillë edhe në sistemin drejtësisë në Kosovë? A ka mundësi që pas arrestimit të nisin hetimet edhe disa vjeçare të mbledhen grumbullime apo fillimisht duhet të shkojnë faktet? Mund pranohen prova, mirë po duke qenë se ka zgjatur shumë ngritja e akt akuzës dhe duke qenë që ka zgjatur 2 vjet e 5 muaj vetëm para përgatitja për një proces gjyqësor, kjo është arsyeja sepse është parë jo korrekte. Pra janë mbajtur në paraburgim 4 persona, 2 vjet e 5 muaj, vetëm me seanca dhe konferenca përgatitore për ecurinë e çështjes akoma pa nisur gjykime. Dhe tash po mblidhen akoma provat të tjera. Mirë po duhet jemi krejt korrekt për shkak që provat e tjera që tash po mblidhen nga bastisjet që tash po ndodhen janë për veprën penale pengemi drejtësisë ose vepra penale kundër administrimit të drejtësisë, qysh edhe i referohet prokuroria e specializuar. Kjo do të thotë që personat që janë duke u bastisur sipas prokurorisë kanë mundur që të flasin me dëshmitar, të ndikojnë tek dëshmitarët në ndonjë mënyrë, pra të ndërhyjnë dëshmitë e tyre apo kishim rastin e fundit komunikatën e prokurorisë që përveç ndërhyrjeve dhe frikësimit të dëshmitarëve të paguhet dikush tjetër për ta kryer këtë. Pra kur u lëshua komunikata për arrestimin dhe transferimin e Isnikilajt, e pam që prokuroria në komunikat shkroi se nuk do të afal askujt në fakt që i kryen këto vepra penale, do ta ndjek secilin dhe këdo, duke mos përjashtuar askë ose duke mos e lënë të qetë askë. Mbase ka dashur të flas këto edhe për Rusta Mustafën, ish komandante e zonës operative të Lapit, për shkak që ai veç se ka qenë më herët në një proces gjyqësor dhe është ftuar edhe një herë për intervistim në zyret e Uleksit, edhe pasi ka dhënë dëshminë në gjykatën speciale. Mirë po, do të thotë përveç kësaj shkruan që do ta ndjekin këdo edhe secilin që mundohet që të ndërhyjë edhe të friksoj dëshmitar apo ta paguaj dikë që ta kryej këtë vepër. E në këtë rast, përveç friksimit të dëshmitarëve, ka pasur raste të tjera, siç ishte kjo
e fundit me zotin Kilaj që ka shpërndar informacione konfidenciale të procesit gjyqësore që në këtë rast mund t'jenë edhe emrat e dëshmitarëve për çka ishte kërkuar edhe arrestimi zotit Dritan Gojaj në Shqipëri. Të thotë Instin Kilaj po është arrestu për shkak të saj procedurës gjyqësore, jo për të bëmat. Apo cila është akt akuzë ndaj tij? Akoma nuk ka akt akuzë. Do të thotë akoma nuk ka akt akuzë ndaj Esni Kilajit, nuk është publikuar akoma asgjë. Esni Kilaj është atje edhe të shtunën e pati paraqitjen e parë ju referuan vetëm si të dyshuar dhe jo si i akuzuar, mirëpo Esni Kilaj ndodhet në hak për shkak të veprave penale që i dyshon dhe i pretendon gjithë një prokuroria për pengim të drejtësisë dhe jo për krime lufte. Shtunën zakonisht nuk është që mbahet weekende apo? Është mbajtur brenda fatit kohor, kjo ka qenë gjithçka me rregull, pra zhvilluar brenda fateve kohore që parashihen. Po tash me arrestimin e zotit Kilaj, kemi parafërsisht raste të barabarta në gjykatën speciale për pengim të drejtësisë edhe për krime lufte për çka ishte krijuar kjo gjykatë. Ndërkohë që deklarimet e opinionistëve, analistëve, avokatëve, juristëve, kushdo qoftë në publik ose në rrjetet sociale, sa mirën për bazë deklarimet e tilla nga prokurorët ose kush do qoftë në sistemin e drejtësisë atje në Hagë. Shkrimet e tilla nuk është se kanë peshë nëse shkruan edhe e kritikon dikë. Do thotë është e njëjta gjë sikurse edhe në Republikën e Kosovës. Mirë, po nëse ke interferuar, nëse ke ndërhyr tek ndonjë dëshmitar në ndonjë mënyrë tjetër, natyrisht se prokuroria në Hagë do ta hetoj sikurse bën edhe ishte rasti këtij në Shqipëri. Po, zoti Dritan Gojaj. Mirë, po pavarësisht se ku i ke publikuar emrat, ajo konsiderohet shkelje procedurave konfidenciale në këtë proces gjyqësor. Për shkak që unë mund t'i them emrat tani në studio, mund t'i them ose mund t'i shkruaj në ndonjë rrjetimin social, por gjithsesi kanë publikuar emra dëshmitarë që pritet që të dalin edhe me shumë gjasë këta emra kanë qenë dëshmitarë të mbrojtur ndër të tjera që paraqet një shkelje pashto tjetër. Ndërkohë tek vizitat, po shohim që shumë familjar, politikan, aktivist, kushdo qoftë qytetar që po kanë mundësi me i vizitu, si është mundësia që të bëhet ndonjë vizitë e kujdo qoftë në Kosovë ndaj ish-krerëve të ushtrisë atje? E parashohin rregullat që secili që dëshiron që të ketë një vizitë brenda qendrës së paraburgimit në Scheveningen, ta ketë një ta plotësoj formularin, i cili tash së fundmi është ndryshuar dhe janë shtuar disa masa të tjera, pra është bërë akoma pak më i vështirë për të plotësuar edhe për të pasur qasje tek ndonjëri prej të prej personave që qëndrojnë brenda në atë qendër, qoftë të akuzuar për krime lufte, qoftë për vepra të tjera si kjo e pengimit të drejtësisë, pra është për gjithë njësoj. Kërkesa parashtrohet varësisht se në çfarë niveli dëshiron ta vizitosh personin tjetër që ndodhet brenda, qoftë vizitë miqësore, mund edhe si gazetar, mirë po duhet të plotësosh disa rubrika të tjera më të detajuara që të tregosh dhe më pas të filtrohet secili element, mirë po në fund fare fjalën përfundimtare ka personi cili ndodhet brenda qendrës së paraburgimit, nëse e pranon apo jo atë vizitë dhe krahas vizitave tjera fizike që bëhen, personat brenda kanë gjithë një qasje me telefon, ka qenë një shkrim hulumtim pak më herët për qendrën e paraburgimit në Scheveningen që personat që janë të paraburgosur brenda kanë deri në 200 minuta brenda muajit që t'i shfrytëzojnë me telefonata me familjarët ose me këdo tjetër, kanë po ashtu mundësi që të flasin edhe përmes platformave tjera siç është Skype ose ndonjë platformë tjetër me video lidhje, mirë po vizitat janë këto, pra deri në 10 vizita në muaj që mund t'i parashtroj kushdo, mirë po nuk ka vizita zyrtare, për shkak që e kemi hamendjen në publik pas vizitës së zonjës Albulena Haxhiu, ministres së drejtësisë, e cila pas kthimit në Kosovë ka treguar që ka qenë vizitë zyrtare, por nuk ka vizitë zyrtare, ka vizitë miqësore që mund ta parashtrosh e më pas mund të diskutosh gjëra edhe zyrtare brenda qendrës së paraburgimit, mirë po formulari duhet të plotësohet si vizitë miqësore. Për fund, ju si media, sa janë transparent ata ndaj jush në përgjigje çdo qoftë në reagime, sa janë transparent? Kështu, në muajin e parë të gjykimit ka qenë e vështirë jashtëzakonisht. Për shembull që dëshmitarët përveç se kanë qenë të mbrojtur, nuk e kemi ditur as kur po fillon dhe as kur po mbaron dëshmia. Pra, krahas vështirësisë
e të ndjekurit një seancë nga lërgësia dhe me 45 minuta vonesa dhe me gjithë të lashet teknike që ekzistojnë fatkeqësisht, qoftë për shembull kur shtrembërohet zëri, ka një zë tjetër, edhe më pastaj është i pakuptueshëm për shkak se zëri përveç se shtrembërohet ka edhe disa efekte tjera që i vihen atij zëri dhe bëjnë në disa raste komplet të pakuptueshme. Pastaj dëshmitarët nuk është i kanë përfilur rregullat vazhdimisht të pritjes për 5 sekonda dhe pastaj që të vazhdojnë. Dhe kjo është parë dhe kemi diskutuar në një vizit në maj në zyrën, në dhomat e specializuar në fakt ku ka qenë dhe zëvënës i zyrës së prokurorisë specializuar në Hagë dhe kemi treguar që kjo po e bën të pamundur për cilën në mënyrën ma korekte dhe ma profesionale të mundshme, kështu që prej majet e tutje kemi të pak të njoftime fatmirësisht se kur paraqitet dëshmitari, në çfarë masa dëshmon e kështu me radhë. Rina, faleminderit shumë për kohën dhe për këtë elaborim për këto 3 vite proces. Faleminderit shumë të gjithë. Atë shikues të nderuar, kaq kishim në këtë intervistë të analizuam së bashku me kolegën Rina Mujkun mbi të cilën diskutuam për 3 vite gjykim ndaj ishkërerëve të ushtrisë të Kosovës. Mirëmbrëmje. Ju që zgjoheni ndoshta